Faleminderit Reze, do të vazhdojmë në fakt të mbesim në Kosovë edhe pak. Do të bisedojmë këtë herë me Agustin Palokajin, i cili është korespondent shumë vjeçar në Bruksel, i kohës ditore nga Prishtina dhe jutar një listë nga Zagrebi. Në fakt, zoti Palokaj është shumë i mirë informuar në lidhje me zhvillimet e Brukselit dhe do ta pyesim më një herë se si është parë ose se si është komentuar në Bruksel kjo që po ndodh në Kosovë, kjo situatë politike ose kjo krizë politike. Kjo krizë në Bruksel perceptohet si krejtësisht e panevojshme, madje edhe rrezikshme. Bashkimi Evropian edhe para se të votohej në kuvendin e Kosovës kishte bërë thirrje që të mos rrëzohet qeveria e zotit Kurti e krijuar me Lidhjen Demokratike të Kosovës dhe që të pritet të tejkalojë pandemia në mënyrë që pastaj aktorët politik të gjejnë një zgjidhje. Në fakt, këto thirrje u injoruan krejtësisht nga Lidhja Demokratike e Kosovës, e cila, si duket, edhe para se të krijojë qeveria, e kishte qëllimin që ta rrëzojë atë dhe të bëjë një qeveri ku ajo do të ishte partia që do të kishte edhe postin e kryeministrit. Sa i përket Bashkimit Evropian, duhet thënë se edhe BE-ja po përballet me krizën e pandemisë koronavirusit, prandaj edhe nuk kanë shumë kohë të merren me çështje tjera, por situata politike në Kosovë krahas rrezikut nga pandemia ka bërë që të jenë edhe më shumë të shqetësuar. Nuk duhet harruar se shtetet kryesore të Bashkimit Evropian, Franca dhe Gjermania, në mënyrë të paparë deri më tani kishin bërë thirrje publike Lidhjes Demokratike të Kosovës që të mos votojë rrëzimin e qeverisë në këtë kohë, por këto u injoruan krejtësisht, prandaj edhe duhet patur parasysh se në të ardhmen nuk do të jetë lehtë që këto dy shtete kryesore të BE-s të kthehen në një mbështetje të plotë që kanë patur për Kosovën si deri më tash. Agustin, pyetja që bëjmë shpesh dhe kam frikë që do të vazhdojmë ta bëjmë edhe në javët që vijnë është apo tregon Kosova paqëndrueshmëri politike në sytë e evropianëve dhe jo vetëm në sytë e evropianëve. Kosova po tregon paqëndrueshmëri para popullit të vet, para qytetarëve, para së gjithashme më pas edhe ndaj bashkisë ndërkombëtare, sepse pa marrë parasysh se cili do të jetë verdikti i fundit i gjykatës kushtetuese, do të ketë shumë të pakënaqur në Kosovë dhe edhe në bashkinë ndërkombëtare. Qeveria që Lidhja Demokratike e Kosovës dëshiron ta formojë në krye me zotin Abdullah Hoti, do të jetë një qeveri e cila mund të sigurojë votat në kuvend, mirë po nuk do të ketë legitimitetin popullor, pasi që LDK-ja në zgjedhje nuk e kishte kandiduar atë si kryeministër për zonjën Osmani. Në anën tjetër, Bashkimi Evropian nuk do të ketë shumë besim në atë qeveri, pasi që pushtetin nuk do ta kenë ata që do të jenë në qeveri, edhe pse mund të jenë ministra dhe kryeministër të përgatitur dhe me një CV shumë të mirë profesionale, por ata do të jenë aty për të shërbyer si të dërguar të shefave të tyre. Pra, pushtetin kryesor në Kosovë do ta kenë ende liderët e partive politike, Isa Mustafa, Ramush Haradinaj, Fatmir Limaj dhe Kadri Veseli po ashtu, ndërkohë kryetari i Kosovës Hashim Thaçi do të vazhdojë të jetë dirigjenti kryesor i të gjithë kësaj situate. Prandaj edhe në Bruksel mendojnë se do të ishte më mirë sikur të ishte evituar kjo, por gjithsesi takon skenës politike kosovare tash që të zgjidhë këtë krizë në të cilën vetë e ka zhytur vendin, duke injoruar të gjitha thirrjet që në kohën e pandemisë të mendohet për interesat dhe shëndetin e qytetarëve e jo për pazaret politike të cilat po vazhdojnë në Kosovë edhe në këtë moment. Me sa dim, çështja e dialogut Kosovë-Serbi do të jetë në fakt një nga sfidat për cilën do qeveri që do të jetë qeveria në Kosovë, në detyrë ose një qeveri me mandat të plotë. Pyetja ime në fakt është çfarë pritet të ndodhë me dialogun Kosovë-Serbi nëse keni informacione të tjera. Është krejtësisht e pamundur të parashohim tani se çfarë do të ndodhë me dialogun për shumë arsye. E para është kriza e koronavirusit që ka shkaktuar pasoja të mëdha, si për Kosovën, si për Serbinë, por sidomos për Bashkimin Evropian. Të mos harrojmë se kur Kosova kishte probleme, pjesa tjetër e Evropës ishte në gjendje normale dhe mund të ndihmonte. Tash është e kundërta. Pasojat e koronavirusit në Evropë, në Bashkimin Evropian, janë shumë fish më të mëdha se sa në Kosovë dhe në rajon. Prandaj Bashkimi Evropian ka si prioritet kryesor përballjen me këtë pandemi dhe rimëkëmbjen e ekonomisë evropiane, për të cilën gjë po bëhen takime të përditshme në Bruksel, ndonse këto takime po zhvillohen përmes videolidhjeve.
Prandaj nuk ka kushte fizike që të ketë takime të dialogut, por ato mund të zhvillohen përmes bisedimeve në formën e videolidhjeve apo bisedimeve telefonike. Dhe në këto kushte nuk ka arsye të besojmë se mund të ketë vazhdim të dialogut. Në anën tjetër, në Kosovë situata politike është shumë e paqartë. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi don që ai të jetë njeriu kryesor në dialog, siç ka qenë që nga fillimi i dialogut e deri më tash, pa marrë parasysh se çfarë pozite zyrtare ka pasur Thaçi. Në anën tjetër, kryeministri në detyrë Albin Kurti mendon se qeveria duhet të udhëheqë dialogun dhe ai dëshiron që të jetë në krye të kësaj. Nëse do të formohet qeveria në krye me Abdullah Hotin, ajo qeveri nuk do të ketë ndonjë fuqi të madhe të marrjes së vendimeve, por do të jetë nënshtruar vullnetit të liderëve politik apo personave që i kanë caktuar ata që të jenë në qeveri dhe nuk do të kishte mundësi që të prezantonte Kosovën si duhet në një dialog të mirëfillt. Në anën tjetër edhe në Serbi pritet që të ketë zgjedhje këtë vit, ndonse atje rezultatet e zgjedhjeve janë gjithmonë të qarta dhe presidenti Aleksandar Vučić do të fitojë bindshëm pa marrë parasysh se a do të merr pjesë apo jo në ato zgjedhje opozita e Serbisë. Dhe sa i përket Bashkimit Evropian, mund të kemi një qëndrim jo unik në mes të shteteve anëtare, pasi që Gjermania ishte shprehur qartë se nëse në idetë për gjetjen e një zgjidhje përmes dialogut janë edhe ato për ndryshimin e kufive, Gjermania do të jetë kategorisht kundër. Për këtë arsye unë nuk besoj se do të ketë vazhdim të shpejtë të dialogut në atë formën e plot, e sidomos jo një zgjidhje të shpejtë. Në fakt është diskutuar nga udhëheqësit e Kosovës dhe është bërë kjo pyetje nëse do të jetë BE-ja ajo që do të vazhdojë të udhëheqë dialogun midis Kosovës dhe Serbisë për arritjen e një marrëveshje përfundimtare që do duhet të ishte me njohjen e Kosovës nga Serbia. Mendoni që BE-ja do të vazhdojë ta udhëheqë dialogun apo do të shohim ndryshime, për shembull Shtetet e Bashkuara le të themi në timonin e dialogut? Dialogu kur të vazhdoj, do të vazhdoj me rolin kryesor të Bashkimit Evropian dhe me mbështetje të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Nëse nuk do të jetë kështu, atëherë do të kemi një situatë krejtësisht të re dhe të pasigurt dhe të paqartë. Nëse dikush beson se ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Berlin, Grenell, mund të jetë ndërmjetësues në dialog, atëherë nuk e kupton si duhet dialogun siç ka vazhduar deri më tani. Nëse ai ka ndonjë fuqi të madhe politike që të bindë palët që të nënshkruajnë ndonjë marrëveshje për të cilën mund të spekulohet, por nuk dihet a ekziston apo jo, atëherë është diçka tjetër. Por në bazë të paraqitjeve publike të zotit Grenell është fituar përshtypje se ai nuk e kupton si duhet situatën, ai gjithmonë flet për bashkëpunim ekonomik, nevojë për krijimin të vendeve të reja të punës, heqjen e pengesave për tregti e tjera. Mirë, po problemi në raportet Kosovë-Serbi nuk është këtu. Problemi është shumë politik. A e njeh Serbia ekzistimin e Kosovës si shtet në kufit e saj apo jo? Dhe të gjitha problemet tjera, që nga ato teknike, ato ekonomike, tregtare, lindin nga kontesti që Serbia i bën Kosovës në aspektin e kundërshtimit të ekzistimit të saj dhe fakti që Serbia formalisht vazhdon ta konsideron Kosovën si pjesë të Serbisë, me çka shpreh edhe pretendime territoriale ndaj Kosovës që gjithmonë e mban rrezikun e tensionimeve në rajon. Sa i përket Bashkimit Evropian, deri më tash Shtetet e Bashkuara të Amerikës gjithmonë e kanë mbështetur rolin kryesor të BE-s, duke e konsideruar Kosovën si një problem evropian. Dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë gjithmonë të interesuara që ky problem të zgjidhet sa më parë. Mirë, po Bashkimi Evropian nuk ka pasur fuqi ta zgjidhë deri më tash dhe kjo fuqi mund të kthehet jo përmes emërimit të dërguarve të posaçëm, por përmes angazhimit më të fuqishëm të shteteve kryesore të Bashkimit Evropian, siç janë Gjermania dhe Franca. Dhe tash ka një gatishmëri të këtyre dy shteteve për t'u angazhuar më shumë. Mirë, po nëse këto presin që në emër të tyre do të negocioj në emër të BE-s Miroslav Lajçak, atëherë gjasat për një marrëveshje të shpejtë janë më të vogla. Prandaj edhe mendoj se në fund, kur të kaloj pandemia, kur të qetësohen situatat politike, atëherë do të kemi më të qartë se kush do të jetë në rolin kryesor, e unë besoj, përkundër mangësive të mëdha të angazhimit të Bashkimit Evropian, se BE-ja do të jetë në rolin e lehtësuesit kryesor me mbështetje të Shteteve të Bashkuara të Amerikës.
Në fakt, shumica e liderëve të Kosovës janë shprehur negativisht ose me rezerva për zotin Borrell dhe zotin Lajçak. Rezervat e liderëve kosovarë dhe të politikanëve nga Kosova duhet marrë gjithmonë me rezerva, sepse ata kanë dëshmuar edhe në të kaluar se një gjë e thonë në Kosovë për qytetarët dhe diçka tjetër kur takohen me zyrtarë ndërkombëtar, qoftë në Bruksel, Berlin, Paris, Washington, New York apo diku tjetër. Prandaj edhe kundërshtimet që ata i kanë bërë ndaj emërimit të ish-ministrit të jashtëm të Slovakisë Lajçak si i dërguar i posaçëm për dialog në mes të Kosovës dhe Serbisë janë më shumë vetëm për opinionin e Kosovës, por në Bruksel nuk kanë dërguar asnjëherë ndonjë qendrim zyrtar se ai do të ishte i papranueshëm për Kosovën. Nuk është çështja këtu a janë ata pro-serb apo jo. Problemi është se edhe Lajçak, edhe shefi i tij, Josef Borrell, që është përfaqësues i lartë i BE-s për politikë të jashtme dhe sigurisë, vinë nga dy shtete të cilat nuk e kanë njohur Kosovën. Dhe në kohën kur ata kanë qenë ministrat e jashtëm të këtyre dy shteteve, këto shtete kanë pasur një qendrim kundër pavarësisë së Kosovës, megjithëse me një dallim të madh mes Slovakisë dhe Spanjës. Përderisa Slovakia ka qenë më konstruktive, Spanja ka qenë shumë kundërshtuese ndaj çdo hapi që ka ndërmarrë Bashkimi Evropian në raporte me Kosovën, duke dalur edhe nga takimet zyrtare ku Kosova ka qenë e ftuar. Problemi qëndron në faktin se nëse BE-ja duhet ta bindë Serbinë që ta njeh Kosovën dhe nëse qëllimi i dialogut duhet të jetë njohja e ndërsjellët, atëherë si është e mundur që dy politikanë, Borrell dhe Lajçak, që kanë qenë kundër pavarësisë së Kosovës, tash për një herë ta bindin Serbinë që duhet ta njeh Kosovën, të cilën ata mendojnë se nuk është dashur ta njohin kur kanë qenë ministrat e jashtëm. Ka shumë diplomatë që arsyetojnë këtë me qëndrimin se si Borrell ashtu dhe Lajçak do të zbatojnë politikën e Bashkimit Evropian. Por problemi këtu qëndron në faktin se BE-ja nuk ka një qëndrim të qartë ndaj statusit të Kosovës dhe ka qëndrim neutral, që do të thotë se BE-ja nuk e trajton Kosovën si shtet. Në këto kushte, përfaqësuesi i lartë dhe i dërguar i tij do të duhet të ndikonin në krijimin e politikës së BE-s, e jo vetëm në zbatimin e një politike e cila në fakt nuk ekziston. Prandaj unë jam shumë skeptik rreth vazhdimit të dialogut, e sidomos rreth ndonjë mundësie që të arrihet një marrëveshje e shpejtë në këtë dialog, e cila do të jepte fund mos pajtimeve në mes të Kosovës dhe Serbisë dhe do të arrinte atë që BE-ja e quan normalizim gjithë përfshirës të raporteve, përfshirë edhe me një marrëveshje ligjërisht obliguese.